Rrim në pëndon një vrosë e rëmë dhe të ditë dhe full me ndore, nuk një pajtur. Sepse? Ajo vje për është kujë në vetë mbërë. Andi Pajaziti i akuzuar për vrasjen në lokalin Bon Vivant në gushtin e vitit 2023, nuk e ka pranuar fajsin duke konsideruar veprimin e ti si veprim vetë mbrojtës. Rrim në pëndon një vrosë e rëmë dhe të ditë dhe full me ndore, nuk një pajtur. Sepse? Ajo vje për është kujë në vetë mbërë, kurse për vje për armbojt e paleje e planetë. Pajaziti ngarkohet edhe për armbajtje paleje për të cilën e ka pranuar fajsin. Avokati Fanol Krasniqit që mbron Pajazitin, kërkoj që t'i zëvendësohet masa e paraburgimit në qëfar dë masa tjetër, kërkes e cila u refuzua nga gjyqtari Erol Gashi. Fillim është në emrin tim, në emrin e kolegit Ferenc Artinkaj, në emrin e familjarëve Pajaziti, ju shprehim ushtrimet më të sinqerta për vdekjen e të ndjerit Atilla Ramadan. Na vim ushtrimet e të ndjerit. Natyrisht, vdekjen e Kastriotit nuk e ka dashur as ëndër. Këtë fakt, prokuroria e ka pasur parasysh kur në aktakus ka teksuar se vepra është kryer për shkak të tronditjes së fortë mendore pa fojën e Andi Pajazitit, pa menduar pasojën e shkaktuar. Andaj gjykatës si propozoi që mosën e paraburgimit t'ja ndërpreni dhe t'ja zavendësoni me cilën do mos që e shetë arsëshën. Ngelim pra propozimit që ndaj të akuzuit Andi Pajaziti të vazhdojt masa e paraburgimit. Si pas prokuroris, Dugagjin Likaj, bashk me të ndjerin Kastriot Ramadani, ishin në një tavolin ku Likaj e therret Pajazitin t'i bashkohej dhe më pas situata ishte tensionuar. Aktakuza thot se sigurimi lokalit Hisni Gecaj ishte munduar ta qetësoj situatën, por pa sukses. Më pas në dosje, përshkruhet se tashmë i ndjeri Ramadani e kishte sulmuar me shishe dyherë në kokë Pajazitin dhe ky i fundit nga tronditja e fort mendore ka nxjerr armën dhe ka shtën në Ramadanin. Ndërsa i akuzuari Dugagjin Likaj, si pas prokuroris, ka nxjerr armën dhe ka shtën në drejtim të Pajazitit, duke e goditur në bëryl dhe duke i shkaktuar pasoja të përhershme. Nga ky konflikt kishin mbetur të lënduar 13 persona si pas prokuroris. Ajde, brode.